Ndryshimet e shpeshta me të cilat u përball biznesi në fillim të këtij viti në raport me deklarimet tatimore, si dhe bërja efektive e sistemit të ri, u shoqërua me gjoba jo për faj të kompanive. Kjo ka bërë që drejtoria e përgjithshme e tatimeve të urdhërojë të gjithë drejtoritë në rrethe që të evidentojnë këto subjekte dhe të zerojnë gjobat që arrin vlerën e 10.000 lekëve në muaj për çdo deklarim. Burime zyrtare nga Drejtoria Përgjithshme e Tatimeve bëjnë të ditur për televizionin Ora News se pas shqetësimit të drejtë të tatim paguesve në zbatim të ligjit për procedurat tatimore, Drejtoria Përgjithshme e Tatimeve ka orientuar drejtoritë rajonale që të verifikojnë rast pas rasti çdo biznes që është penalizuar pa të drejtë. Këto raste kanë të bëjnë me faktin që tatim paguesit janë regjistruar për një lloj tatimi në sistem dhe nuk janë njoftuar nga administrata për këtë regjistrim. Për këto raste, gjoba do të falen dhe nëse ato janë paguar nga subjekti, do të dalin si të pritës kreditore dhe mund të përdoren nga tatim paguesi për të shlyer detyrimet e tjera. Burimet e mësipërme nga tatimet bëjnë të ditur se mbyllja të gjithë procesit të verifikimit të këtyre bizneseve pritet të bëhet brenda pak ditësh, përfshi këtu Tiranën si qyteti me numrin më të madh të bizneseve.